Moti keq me dëbor dhe temperaturat e ulta ka goditur gjithë Shqipërinë. Dita sot me nisi me temperaturat me 3 gradë Celsius më shumë për të rritur ende në vazhdim. Gjatë 10 ditëve të parë të shkurtit, pritet një hyrje afat shkurtër të masave ajrore shumë të ftohta, nga rrethi Artik, ku do të kemi një ose dy ditë me temperatura shumë të ftohta të ngjashme me këto të ditëve të fundit. Sipas të dhënave të fundit të parashikimit të motit, karakteristikat kryesore të motit të keq do të jenë era të stuishme, ulje temperaturash dhe rreshje dëbore e shiu. Gjithashtu në ditët e para të shkurtit do të kemi rreshje të dendura shiu, kryesisht në zonat e ulta dhe ato bregdetare, ndërsa në zonat malore nuk do të mungojnë as rreshjet e dëborës. Rreshjet dëbore do të ketë fillimisht në male, ndërsa të mërkurën rreshjet dëbore do të ketë edhe në ulëtësira.